Bashkia e Kukës ka intensifikuar punën në terrene për përballimin e situatës së krijuar nga rreshtet e borës dhe moti i pafavorshëm, duke ndërmarrë ndërhyrje të vazhdueshme për pastrimin e rrugëve, largimin e dherave dhe gurëve të rënë në akse të ndryshme rrugore, si dhe hedhjen e kripës për të parandaluar ngricat dhe rrëshqitjen. Gjatë ditëve të fundit, strukturat dhe mjetet e bashkisë kanë qenë të angazhuar në mënyrë intensive në hapjen dhe pastrimin e rrugëve në të gjitha fshatat e njësisë administrative Gryçaj, si dhe në zonën e Buzmadës, ku janë kryer ndërhyrje të vazhdueshme për të garantuar qarkullim normal të banorëve dhe automjeteve. Punimet kanë përfshirë pastrimin e segmenteve rrugore nga bora e akumuluar, dherat dhe guret e sjellë nga rreshtet, si dhe hedhjen e kripës në pikat më problematike për të rritur sigurinë rrugore. Ekipet e Bashkisë Kukës janë duke monitoruar situatën të gjitha njësitë administrative me qëllim ndërhyrjen e menjëhershme në çdo rast ku paraqiten vështirësi në qarkullim apo rrezik për banorët. Prioritet mbetet garantimi i aksesit rrugor, siguria e komunitetit dhe funksionimi normal i shërbimeve, veçanërisht në zonat më të thella dhe problematike.